Përshëndetje dhe mirë se erdhni në Style. Sot jemi te Dada dhe kemi intervistë bashkë me një vajzë e cila është shumë e sjellshme edhe shumë e mirë. Çfarë të veçantë ka kjo vajzë është unë e kam spjegatur stilin e saj sepse nuk është një stil ekstravagant, por është një stil shumë i veçantë dhe shumë i personalizuar. E kam fjalën për Jona Haderi, e cila është thuhet po në pret edhe do flasim me atë çfarë është stili për atë, si inspirohet edhe a është diçka shumë e rëndësishme për atë stili ose i del diçka shumë spontane. Po, presim. Përshëndetje Jona, si je? Përshëndetje. Faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Çfarë ke bërë nga të gjejmë, çfarë po merresh tani? Për momentin në nëntor bëj një vit që punoj në një institucion shtetëror. Është një punë që më pëlqen, kam mësuar shumë. Po që mendoj që eksperjenca që marr është më e rëndësishme nga gjitha, se sa të pëlqen apo jo, përfundimtarja është që eksperjenca është shumë e mirëshme. Unë mësova këtu për pjesën e stili, sepse ne kemi qenë bashkë në një event, edhe më pëlqeve shumë, sepse stili jote nuk është i veçantë, nuk është ekstravagant, por është shumë i veçantë, shumë i personalizuar, edhe duket shumë mirë që nuk mundohesh. Cili ka qenë ai momenti që ti kuptove që je aftë pjesa e të veshurit vet? Nuk di nëse mund të them për ndonjë moment specifik, mbaj më momente të caktuara gjatë fëmijërisë, në lidhje me rrobat, diskutime kështu me mamën që jo, nuk dua, po shumë e vogël. Unë tam rreth 5-6 vjeç. Nuk dua këtë, dua atë. Dhe më vonë erdhi thjesht e gjitha shumë lirshëm, nuk më prindrit më shumë të lirë, vazhdo, nuk thoshin po jo se kështu ngjan bukur apo kështu duhet vishën gocat e vogla që mami e kishte pak atë tendencë kështu. Po shi sa bukur ngjan me fustan, po jo se dua rripa gjë. Zakonisht okay, që të thonë mamin të vishesh me fustan, ti si visheshe në atë periudhë? Varet në perioda ndryshme, nuk është se kjo mosh ka qenë moshë e vogël, 5-6 vjeç deri te rreth 8-9 vjeç, mami ka pas një rol shumë të rëndësishëm se kishte shumë qef ndër të tjerat na mbante si mua si motër me fustane cute, lezetshme, kupton goca me fjongo, po, zonjushat. Ndërkohë që më vonë pastaj 9, 10, mbaj mendja një moment ky që ka qenë 10 vjetorim. Dhe më bleu një kostum, si për vjetar, shumë të mirë, dhe ishte kostum jeans i zi erët, po me gri, një gjë shumë ekstravagante që unë e dashurova sa e pasha, ishte mund të ishte një moment, ndoshta. Që edhe mami prap ka gëllë shumë rol aty. Si do karakterizoj të stilin tënd? Se di, unë dy fjalë që i përmend shpesh janë eklektike, një që është një fjalë që ti nuk di për kufizimi sakt në shqip si mund të jetë, po ti merr nga të gjitha gjërat që të rrethojnë. Ndoshta e kam përsëritur disa herë këtë si gjë, po është vërtet e tillë, sepse ti nga çdo gjë që të rrethon, nga njerëzit që takon, nga ambienti ku jeton, ndoshta nga puna, nga shoqëria, nga të gjitha ti merr. Dhe kjo të ndikon, një, dhe dyta eksentrike që prapë me parë përkthim në shqip nuk e kuptoj. Okej, mund ta shumë e përqendruar rreth vetes, me limite, nuk je vajza që do futet në dhomë dhe të thajnë qa ka vesh, po gjithmonë ti atë gjë të vesh aq mirë. Mendoj që do ishte domethënë për kufizimin më sakt është që ti gjithmonë ka trende, gjithmonë ka gjëra, domethënë sot në mod mund të jetë një gjë, mund të jetë diçka tjetër. Ideja se si e merr ti atë dhe e personifikon e bën tëndën, se si ajo gjë ndryshon tek ty. Nëse tani për shembull gjitha vajzat bën çokrat, bën varëse të ndryshme për rreth qafës, te ty ndryshon, ti mund ta vësh në një formë tjetër dhe nuk je si gjithë tjerat, pavarësisht se si trend është te të gjithë. Mendoj që kjo do ishte për kufizimi eksentrikës. Kuptova. Për shembull, si percepton ti trendet kur vijnë për shembull vjeshta ose dimri që futen ato trende? Ti je nga njerëzit që i shikon edhe i adopton në jetën tënde apo je kështu kritike? Se di, mendoj që nuk ka rregulla. Ti jetosh me rregullat e qoftë edhe mod, qoftë edhe për gjëra tjera, po ti jetosh me rregulla në pjesën e të veshurit, është të kornizohesh dhe në fundit limitosh veten tënde. Sepse duhet ta fusun veten time. Është pranverë, është vjesht, është atë që dhe diskutuam pak më parë bashkë. Kur vjen dimri më vjen shumë vesh ngjyra. Mungojnë rreth rrotull, mungojnë tek njerëzit. Është vetë dimri zymt, aty më pëlqen ti vesh, po kjo gjë në bazë të rregullave nuk është e saktë. Më kupton që kështu vetë fakti i rregullave apo kornizës nuk më ngjit, nuk jam dakord, edhe do doja që edhe më shumë njerëz të hiqnin këto korniza, dilnin jashtë komfort zonit tyre. Në këtë rast në të veshën, po që e aplikueshme në çdo gjë jetë. Po sepse besoj që është diçka që nis nga stili e pastaj kalon në çdo fazë e jetës. Ti ndonjëherë nuk e ke ndjerë që e ke kufizuar veten tënde sepse ashtu është edhe vendi? Shumë herë. Shumë herë, edhe në të veshur. Ka të bëjë sigurisht edhe puna që ti duhet të jesh pak më serioze. Po. Shumë në të veshur, është shumë e çuditshme sepse ecën në rrugë dhe të shohin në një formë
se kuptoj pse, nuk e asnjë gjë të jashtëzakonshme, nuk e mund të kesh pak më shumë ngjyra se normale, më kupton. Nëse është në një kuqe me rozë, ndezur të dyja bashkë në të njëjtën veshje, nga nënat, para gjykime, po. Shetë nga moshat e ndryshme, gjinit e ndryshme që të shojnë në një mënyrë shumë të çuditshme, dhe ajo gjë të ndrysh pak, sado. Nëse ti thua, mua nuk më intereson, sepse nuk më intereson fundit se nuk më ndikon në asnjë lloj forme në jetën time, po të ndrysh pak, të... E të bën përshtypje pse ndodh. Pse? Duhet të ishte. Ka ndikuar të të thuash që unë nuk do vesh më këtë? Jo. Ke arritur deri njëri në këtë fazë? Jo, aq sa të them jo nuk do ta vesh, po të limituar në disa gjëra ndryshme po. Për shembull, ndoshta në aksesorë shumë të fortë. Që unë kam shumë qejf që gjërat i vesh për shembull shumë të forta me shumë të forta prapë. Nëse do ishin gjëra shumë të fuqishme me një aksesor edhe të madh, më të shkosh deri në fund shumë e madhe, si thonë. Dhe shumë herë mund të ketë limituar në këtë anë që them po, se po e vesha edhe këtë, po e bëra edhe këtë, ndoshta është çik e tepërt, më mirë pa ul pak dozën edhe. Po që nga ana tjetër është si rreth e gjitha, sepse në momentin që njerëzit nuk shohin njerëz që janë ndryshe, njerëz që guxojnë më tepër apo njerëz të çuditshëm apo për ndryshe si do mësohet, si do të bëj ti, domethënë gjithmonë do jesh në atë gjendje në të të bërit përshtypje dikush, nëse nuk ke të reja, nuk ke risi vërdall. Ndërkohë që nëse guxon sot unë, sot ti, nesër dikush tjetër, njerëzit bëhet kulturë. Jesh diçka shumë e bukur, unë jam plotësisht dakord, sepse shikojmë plot njerëz që... Okej, po, pa diskutim vërtet është. Sepse shikojmë plot njerëz që kanë dëshirën, po edhe kanë atë frikën që është më se normale më ta thuash, sepse edhe shoqëria që ne jetojmë edhe të kufizon pak. Bravo. Shto bravo Jona. Tani, ne dim që je shoqë me Jonidën. Jonida Mariqi sigurisht. Sa ka ndikuar Jonida të stili jot? Nuk di të them në stil, pasi të dyja jemi, domethënë, goxha individuale, kemi aq të përbashkëta sa kemi edhe diferenca, ndryshime. Për shumë vite përpara se të bëheshim shoqe bashkë, para se të njiheshim, kishte qelluar që kishim bler të njëjtat gjëra, secila në punë të saj, por kishim bler të njëjtat fustane apo bluza, që ka qenë shumë rastësi e çuditshme, ndodh edhe sot e kësaj dite pak. Po ndërkohë në stil, ai sa kemi të përbashkëta, është kemi edhe ndryshime. Mund të ketë ndikuar, mendoj unë, në këshillat e saj që mund të ketë dhënë. Ashtu si dhe unë të këtu besoj me ato të mjet, po në shumë në këshilla. Me dhe këtë gjë mund të bësh, këtë gjë mund të bëj. Ti je nga njerëzit që dëgjojnë? Po, varet, të më thonë kush e thotë në fundit. Si me gjithë në rastin që e thotë Jonida, fjala sa për mua ka pesh, sepse mendoj që e vlerësoj për atë që është, ndaj e di që e ka me më të mirë në ndërmend për mua, pse jo. Mund të thuash që stili është prezantimi i vetes, pa folur as pak. Imazhi, ajo është kryesore. Imazhi është prezantimi i parë, ndoshta shumë njerëz përdorin atë shprehjen klishe, si bën dot vetëm një herë ke mundësi për të bërë një përshtypje të parë etj. Po ndërkohë është e vërtet, nuk është vetëm klishe. Ideja është që imazhi yt është prezantimi yt të parë. Një njeri mund ta marrë atë imazhin dhe ta kthejë si të dojë, thotë ti je shumë e mirë, shumë e bukur, je shumë stil, je shumë shëmtuar, je shumë e madhe, mund ta përkthej si të dojë në fund të fundit. Dhe ajo është pjesa tjetër që nuk është në dorën tënde. Por, ama imazhi është përshtypja jote e parë. Është ajo çfarë jep ti te njerëzit e tjerë. Është kur të shoh ty për shembull, unë krijoj një përshtypje. Pozitive, nuk është perspektive pozitive. Sa do të ishte keqe. Se ke parasysh njerëz shpesh paraqitojnë, mund ta thosh nga pjesa e paraqitjes. Ty të ka ndodhur një njerëz të paraqitojnë nga ana paraqitjes? Po, shumë herë. Shumë herë. Më ndodh. Nuk mund të them tani në punë, po më ka ndodhur më përpara në punë, duke punuar dhe më vjen shumë keq për këtë pjesë, pasi jam rritur me një mendim të tillë që një femër që kujdeset për veten e saj, nëse unë duhet të ikë në orën 8 në punë apo në orën 9 kurdo qoftë, nëse unë jam e aftë që të kujdesem për veten time, të jem e paraqitshme, të jem në rregull, të ikë në orar, të jem me të gjitha gjërat në vijë, pse kjo gjë duhet të përkufizoj një femër të paaftë. Në të kundër duhet të përkufizoj dikë që di shumë mirë të kujdeset me kohën, me veten, me çdo gjë rreth rrotës, domethënë është shumë i qartë sepse ndodh realisht shumë shpesh edhe sidomos në pjesën e femrës, sepse një femër duhet realisht të kujdeset për veten e saj. Pikërisht, ti sa më kujdesur që je për veten tënde, tregon që je aftë që të bësh të kujdesesh për një lidhje, për shumë gjëra të tjera. Unë e vlerësoj shumë nëse ikë në punë dhe shoh që në orën 8 të mëngjesit, një femër të kuruar, të buzëqeshur, gati për të filluar ditën, gati për të bërë punën. Nga ana tjetër do të pyes, sepse nëse ti ke paraqituar një person ka paraqitje.
Mund të ketë shumë vetëm në këtë rast, me thënë të drejtën. Me thënë, në pjesën që mendoj që duhet dhënë përpjekja sado e vogël, po një përpjekje duhet dhënë, dhe njerëzit që nuk e marrin mendimin për ta dhënë atë gjë, vjen keq edhe aty ndoshta mund të kem paraqykuar, mund të kem thënë po mund të ishe kujdesur më shumë për veten tënde. Më kupton, mund të kishe bërë diçka se në fund është për ty, nuk është se te kjo pjesë po, ndoshta mund të kem paraqykuar. Ekziston diçka që nuk do e vishje kurti? Po them që te pjesa e nxjerrjes mishit të tepërt, personalisht nuk jam shumë. Tani, ne çfarë do bëjmë? Diçka shumë interesante, sepse e keni parasysh që femrat janë që në mëngjes, femrat, njerëzit janë që në mëngjes deri në darkë në punë. Edhe nga momenti që duhet jemi sa më praktik, çfarë do bëjmë? Duke bazuar në eksperiencën tënde, çfarë do bësh është që do jetë një veshje e transformuar që në mëngjes deri në darkë, duke ndryshuar aksesoret, flokët, këpucët, çantën, çdo gjë. Edhe më sugjerosh ato lloj ndryshime që mund të bëjmë. Super. Okej, mbarojmë pijen e televizin. Okej, herë, jemi gati. Çfarë do bëjmë? Ke zgjedhur ndonjë veshje, ndonjë gjë? Tani, nëse do ishte e vërtet në atë stilin tim, do ishte diçka shumë maskullore. Ashtu siç e mora vesh edhe nga ty, ti ke qef bledhet ti të gjërat e meshkujve dhe unë të njëjtën rrymë. Okej, atëherë, çfarë ke zgjedhur? Atëherë, çfarë do të shohim? Atëherë, këto për shembull mund të futen tek një nga veshjet që duhet gjithmonë për mëngjes, për darkë, për punë, për dalë, për t'ikur në një vend serioz, pasi të ofron lirshmërinë ti bësh të gjitha. Mendoj. Po, edhe me çfarë do kombinosh? Unë them, nxjerrim disa gjëra dhe do ta kombinimin e nxjerrim Okej, ta veshësh. Okej. Dakor. Okej, atëherë, u kam një look një look minimaliste mund ta thuash me disa detaje. Interesante, që mund ta nis mëngjesin. Po, ideja është që aq sa unë personalisht kam qef ngjyrat, edhe aq sa mendoj që të gjithë duhet i përdorin shumë, këshilloj të gjithë i përdorin sa më shumë ngjyra, nga ana tjetër asnjëri nuk duhet në vlerësuar që Berta dhe Zeza janë gjithmonë klasë, janë gjithmonë të pazëvendësueshme, është një kombinim që nuk vdes asnjëherë nga mëngjesi deri në darkë. Dhe mendoj që kjo lloj veshjeje me Berta dhe Zi është gjithmonë perfekte për çdo rast. Edhe shkon mund të thosh me çdo lloj tipare, me çdo lloj përmase, çdo gjë. Ti vë, do të thënë shapka shumë cool dhe mund të vësh njëra nga çantat. Ke dy çantat të cilat kanë ngjyrë. Po, kanë ngjyrë. Kjo është pak më ngjyrë, po, me ngjyrë të tjera, kjo është pak më e fortë. Po. Cilat të pëlqejnë më shumë? Mendoj që të dyja do ishin një zgjedhje shumë e gjetur për veshjen. Dhe ti provojmë të ty, të shohim se cilën mund të vendosim. Kjo mund të thuash që është diçka më casual, edhe kjo është pak më zyrtar. Po jo vetëm të casual, kjo të jep edhe mundësinë që ti të mbash shumë. Përditshmëria gjithmonë ka shumë rraqe, nëse mund ta them në këtë mënyrë, po ka shumë gjëra me vete. Ti ke të gjitha, mund të kesh edhe takat këtu që ti vesh pastaj ndaj. Ndaj duhet pak hapësirë. Ne do provojmë këtë, e cila është shumë e bukur edhe ka edhe këto ngjyra që po e thuajnë pak. Okej, sigurisht kemi edhe flokët e mi që nëse nuk i shikon flokët e mi, është një veshje për në mëngjes. Thjesht i ngjyrën. Është bukur sepse kombinohet. Përveç flokëve, e di. Kjo mendoj që shkon edhe më shumë me flokët. Në fakt po. Për diçka me thjesht në mëngjes. Tani ta kemi përtojmë. Pak më ekstravagante, pak më dark. Të kthejmë, çfarë do shtosh, për shembull? Taka, pa diskutim, mendoj që një aksesor qoftë varse ose vath duhet patjetër, gjithmonë në dark, ose shko me një varse të madhe, një varse. Diçka më ekstravagante që bie më shumë. Diçka ekstravagante ose me vath prap, ose të mëdhenj në përmas, ose në gjatësi. Po, edhe përsa i përket për shumë pjesën e flokëve, të jenë të kapur që duket më shumë aksesor. Edhe jo, nëse vë vath, pa diskutim, nëse vë varse, mund të ishte një bisht i vogël poshtë, apo diçka edhe të lëshuar apo të hedhura që të bire më shumë në sy.
Edhe ja ku erdhe. Çfarë ke sjell njëherë? Tani, për ta përfunduar lookun në veshje në stil autentik jone, unë do shkoja shumë, duke qenë se darkat nuk është gjithmonë verdhe, darkat bëhen më të freskëta se gjatë ditës, do shkoja me një jaket oversize. Ndërkohë me një palë sandale që mund të them që janë shumë seksi dhe ndjerin këmbën në mënyrë perfekte dhe mismatch i ngjyrave, jo koordinimi i tyre, mendoj që do ta bëjnë lookun duke qenë. Sandalet do bien realisht shumë në sy, sepse është edhe ngjyra dhe është edhe pattern që ka, edhe çaketa e cila është nuk mund të thosh ekstravagante, por do bjerë në sy sepse është më madhe. Kështu, prit pak ti vesh. Të mendoj se kam edhe çantën perfekte për këtë outfit. Mendoj që mund të them me shumë siguri që kjo lloj sandali është një nga sandalet më seksi për këmbën e një femre, pasi nxjerr edhe gishtat shumë bukur dhe kyçin shumë bukur. Kem gati? Tani, një nga gjërat që unë kam pasur gjithmonë që e vogël, duke qenë se jam rritur me motrën time moshatare, pak a shumë 3 vite gjysmë diferent. Unë kisha shumë qef ngjyra dhe një nga gjërat që i thoya gjithmonë si rregull, si moto ishte 3 ngjyra plus. Do të thënë që në veshjen tënde duhet të kesh të paktën 3 ngjyra, pastaj plusi mbetet sigurisht i papërcaktuar, që shkon sa të duash, që këto 3 ngjyra plus, Ja dhe çanta. Është shumë e bukur. Më pëlqen shumë këto çanta që janë nuk duken sikur janë çanta, po janë shumë të këndshme. Kjo do ishte çfarë do visha unë do kaloja nga mbrëmje, nga mëngjesi për në mbrëmje. Po. Edhe kështu, duke ndryshuar domethënë takat që janë shumë të rëndësishme, një xhaket që të jemi edhe në gjendje të jemi të shëndetshëm, mos ftohemi, edhe një çantë shumë e lezetshme, shumë e bukur, shumë e veçantë. Se jam të edita? Po. Kjo është veshja e dytë, e cila është shumë me ngjyra. Me më shumë ngjyra se përpara. Edhe shumë guxim. Unë mendoj që një nga, domethënë nëse do përkufizojmë trend, një nga gjërat që ka patur më shumë zhvillim vitet e fundit për sa i përket modës është që tutat janë bërë nga praktike për pak palestër, pak një ditë pushim që e rehat, janë kthyer në një pjesë e veshjes, po që vishet nga mëngjesi deri në darkë. Dhe ti mund ta veshësh një moment që je për qef me siç je tani me sandale, me një t-shirt. E shqyrë në fakt që është kthyer në trend, sepse është diçka shumë e rehatshme. Po. Mund të mbajmë vetëm telefonin. Jemi shumë cool, po, shumë chill, shumë rehat, shumë gati. Dhe më vonë, në darkë, me pak aksesor, e ndryshojmë dhe e kthejmë veshjen komplet ndryshe. Çfarë do ndryshosh, për shembull? Do t'i vija takat, prapë me ngjyrë, do t'i vija vath. Po. Do t'i përthya mëngët t-shirtit, do t'a bënim deri lart, do t'i vija një xhaket jeans të djemve. Për sa i përket çantës? Të mbaj këtë përket çantës, dhe pse më shumë ngjyra, 3+, normale, 3+. Po. Ndaj, më shumë ngjyra. Më mori mendja. Si që thotë edhe çanta, that's the way I like it. Atëherë, filloj me këtë, vazhdoj me kjo është një nga gjërat që më pëlqen më shumë. Nga fakti që ble t-shirt e meshkujsh është që mund të bëj këtë që pasi në përgjithësi t-shirtet e femrave nuk i kanë mëngët kaq gjata dhe këto të meshkujve të lejojnë që ti përthyesh sa herë të duash. Vërtet. Kemi vathat, kemi çantën. Vazhdojmë me ngjyrat, 3+ tama, me ngjyrat, po jemi te e njëjta nuancë, nuk është që kemi shtuar shumë gjë të për guxuar pak më tepër, pasi darkat i lejon gjitha. Nëse gjatë ditës ishte ajo që diskutuam deri diku para gjykimet apo këto ndrydhjet e vogla që të vinë nga rruga, nga njerëzit që të shohin në rrugë, në darkë mos të shkosh me të gjitha çfarë ke. Më tepër. Kemi edhe takat që e kompleton. Kemi edhe diçka tjetër. Po. Tani e fix në jona vibe me shumë ngjyra, xhaketa e djemve. Po, sigurisht, nuk na ndahet. Do të ndihmoj? Okej. E kam marrë dorë. Tani. Nuk mund të mungonte edhe pak.
argjend, më të thosh ti diçka, nuk bie në sy. Fare. Nëse ka shkëlqim nuk e pëlqen fare. Po patitiza jo. Mundësisht të kombinohet me highlighter. Më shumë. Brenda mundësive. Po. Tani në këtë look unë do isha si do kthehesha në mbrëmje. Okej, atëherë. Kemi një look plot me ngjyra, po nga momenti që janë pothuajse në të njëjtën linjë nuk është jetë projmë me ngjyrat. Nga tjetër edhe po mos kenë në të njëjtën linjë, nuk është atë edhe ato pjesën e rregullave, nuk ka pse i përmbahet askush, nëse e sheh që i pëlqen portokallia me lelan dhe me jeshilën dhe me blu dhe të vesh që të gjitha. Edhe nesër në Tiranë shkoj njerëz që vishën me ngjyra. Do më pëlqen në fakt të shkoj këta. Do më pëlqen shumë. Kaq është nga ne, plot pozitivitet. Shpresojmë sa të pak plot ngjyra. Shpresojmë sa të pak të kemi ndihmuar. Edhe high five. Good job. Kaq është. Ciao.